që ju bajmë ju ne skuadrës tuj. Jo, ajo ka dalë mirë, ajo ka dalë mirë. Ajo ka dalë top. Më e mira e gjithëve. Fal nesh. Po kuptohet. Fal nesh. Fal mirit. Ju veç mu s'më përballoni, Ja, Limon ty të jo. grupin. Mu Veç mu s'më Me thënë përballoni. drejtën. Me thënë drejtën po. Veç mu s'më përballoni. Vetëm ty jo. Atëherë, ty Nga vetëm gjithë me grupi, këngë, nga vetëm me gjithë grupi. këngë, ty do të O, kënaqem. o, do të bëjmë ty finaliste ne, o s'ka për të Po bërë s'ka për kush. të bas kush. Se Mateo, Në qoftë se doni ju Të bëjmë boni. juve. Po, Mateo po, aty të gri. Po, Aty të myt. Unë për juve s'kam E nevojë. ma mend, e ma S'ke mend. nevojë. Keni ju nevojë Po për pse erdhe tash? Mu të keni, jo si Ne ju, dona ju, fort. ju më thirrt mu, ju më thirrt, unë kesh aty të buka, ju më thirrt, ju më thirrt, kina me i ra grupit tanë, ju më thatë Po, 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 do Po të ja, provokim pse hangre. Do të mysim. Unë jam grup veti, unë Dëgjoj, s'kam grup. Dëgjoj, Unë ja jam bravo, grup do ta veti. heqim. Mateo një Do ta jam heqim. fare. Grup veti. Si jas me Mateon? Unë jam grup Nuk je me veti. Mateon? Unë jam, kam një raport mirë me Mateon, po unë jam Po grup kaq, veti. kaq, se gjë tjetër s'ka, jo. Ai ka marru punë, ai është në autobus. A, si ti, Në a? autobus. Ti je fantastik. Në autobus. Ti ke marru punë. Unë jam me çunat. Ti ke marru punë. Unë jam me çunat. Ka marru ky? Po, unë jam me Pse ka marru çunat. ky? Ha? Ky lart mi. Ti ke marru punë ti. Lart me lart fare. Ti ke fshi dur Ti e shumë, din? ti. Kush është këtu? Ti Kush ke është fshi. këtu? Ja, se E din, e din. Rrëf Monika, rrëf Monika kujton për ty. Stelinin. Monika rrëf. Monika e ka Të live. Shpirt e ka. E pe arbrit, se kishit anë arbrit. Dosha me vjetë sa herë. Mos me jep Monika një mendim të vetin, një opinion në për prime, ti do kishe ikë mazi se Kristin. Arbrin. Ti Mazi E se dëgjove Kristi sot? kishe E ikë. dëgjove sot E arbrin? si kishin ndru rolet ato sot o vlla. Po arbri është me drejtën o vlla. Çka ka ndodhur? Po është me drejtën o vlla. Ata është Po me Mona, drejtë, ku kishte komentim kem është sot? me drejtën, Amen? a, kur Çam keni komenton thonë, ty, po a? vlla.